Shumë procese në jetë përcillen me shprehi. Edhe leximi i librit është shprehi. Për të diskutuar për këtë temë kam të ftuar në studio, mirë po, edhe ju të nderuar shikues mund të na shkruani në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazh RTK lidhur me temën. Të ftuar në studio për të diskutuar rreth leximit në vendin tonë, sa po lexohet libri dhe a kemi shprehi të leximit, kam të ftuar Agon Ahmetin, drejtor i organizatës ETEA. Mirë se erdha, Agon. Faleminderit, Alinda. Dhe po ashtu Erza Kurtin, PR në po të njëjtën organizatë. Mirë se erdhat. Në ditët e sotme, Agon, sa po i japim rëndësi leximit të librave, pyes mbase ju në vazhdimsi merreni me hulumtime të ndryshme dhe mundoheni si organizat të stimuloni leximin e librit në vendin tonë. Nisim fillimisht të na tregoni cili është mendimi juaj, sa po lexojmë. Ne së fundmi kemi realizuar dhe një hulumtim pikërisht për këtë temë. Me qenë se deri sot nuk ka pas ndonjë hulumtim ose diçka që na sjell informata drejt për drejt prej terrenit rreth lexueshmërisë. Edhe po besoj të gjithë kemi pas mendime të ndryshme. Po në parim të gjithë kemi pas një mendim që nuk lexohet mjaftueshëm. Çka na ka dalë gjatë këtij hulumtimi është se përveç atyre hipotezave që mund të themi kemi nxjerr goxha të errta, ashtu rezultatet kanë jap të dhëna edhe ndoshta edhe pak më të errta. Kështu që jo, nuk mendoj se japet rëndësi edhe hapësirë çështjes së lexueshmërisë edhe librit. E them këtë nga të gjitha sferat, nga të gjitha ato pikat tu nis prej institucioneve, tu vazhdu tek institucionet mandej vetëm për çështjet e arsimit, të kulturës, edhe duke ardhur tek qytetarët, tek familjet, edhe në veçanti tek trit, tek fëmijët. Cili ka qenë targeti i grup moshave ku ju keni hulumtuar rreth lexueshmërisë dhe çfarë metode keni përdorur? Kanë qenë klasë 12 maturant më shumë, po edhe klasë 10-11 në shkollat e mesme të Prishtinës. Janë anketu me sa 604 agon, disha ashtu. Kemi mbajtur edhe fokus grupe. Mirë po edhe intervista me mësimdhënës dhe një mësimdhënës tjetër universitar. Edhe prej aty kemi marrë disa, siç e cekë dhe Agoni, kemi marrë vesh se sa po lexojnë të ritë sot, ose më mirë themi se sa nuk po lexojnë të ritë sot, ose çka po lexojnë më tepër, edhe a janë të detyrueshëm të lexojnë në shkolla, apo e kanë vetë shprehit e leximit siç e cekë edhe ju më herët. Pak ka shumë kjo, në më vonë mund më nalë dhe ma gjërësisht. Po, sigurisht. Bazuar në hulumtimin që ju keni bërë, do të thot në këto grup mosha dhe duke përcjellur në vazhdimsi këtë pikë, a mendoni se leximi i librave duhet krijuar si shprehi qysh nga fëmijëria për të kaluar pastaj në shprehi të rregullt? Padyshim, edhe këtu rezultatet edhe gjatë intervistave në fokus grupe me nxënës të cilët i kemi konstatuar se janë më të rregullt në aspektin e leximit, del se familja ka një rol vendimtar. Nëse më lejohet të citoj disa prej nxënësve që theksojnë, për shembull, njëri thotë se raportet e tij me gjyshin e tij janë të tilla se sa herë viziton atë, gjyshi i adhuron një libër të cilin është në një farforme i detyruar ta lexoj deri në vizitën e ardhshme. Një metodë shumë interesante dhe lezetshme. Dhe motivuese ndoshta për fëmijët. Me që rasta e pastaj shkon të gjyshi i tij edhe ka edhe diçka për të ndarë me të, për të diskutuar me të. Në anën tjetër kemi një nxënës tjetër i cili tregon se si është ndikuar prej nënës së tij, e cila gjatë kohës sa ky ka qenë nxënës në shkollë fillore, nëna e tij ka qenë
në studimet të avancuara. Edhe fakti se ky e ka pa prindin e vet duke lexu, duke është marrë me studime, me ulumtime, është ndiku drejt për drejt, me qenë se dihet botërisht trinjt në përgjithësi imitojnë të rriturit. Edhe kjo pra ka një ndikim të drejt për drejt sa lexohet në familje. Do thotë kultura e shprehisë të lexuarit krijohet zinxhir duke filluar nga familja, ndoshta fëmijët ndikohen kryesisht nga më të dashurit, siç është gjyshi në këtë rast, nga shembulli që ju dhat, dhe pastaj për të kaluar edhe deri tek mësuesit, të cilët do duhet të motivonin fëmijët që të lexojnë sa më shumë. Po, gjithsesi kjo është ajo shtylla e dytë, ndoshta mundem me thonë mandej edhe më profesionale ashtu, me qenë se jo të gjitha familjet kanë kapacitetet e duhura për me përcjell diturinë tek fëmijët. Pra është edhe një justifikim sepse ekzistojnë sot shkollat edhe sistemi arsimor në përgjithësi në gjithë botën, por fatkeqësia është se gjendja në arsimin tonë e dimë gjithë se nuk është mirë. Këtë na ka tregu edhe rezultatet e testit PISA, të cilat nuk është për mu që ditë ose mu anku se dihet paka shumë se ku gjendeme, por sa i përket lezushmërisë, mandej është lënë pak anash, edhe po e them atë se këtu sistemi arsimor ende nxënësit mësojnë vjersha përmendsh. Edhe mandej vinë në një pikë ku nxënësit atakohen primisim dhënësve se pse po mësojnë përmendsh. Në një farë mënyre vetë sistemi na mëson qatë mënyrë të mësuarit në formë mekanike. Prandaj edhe kemi këtu qalimet në aspektin e mendimit kritik dhe analitik, ku përdalin prej Kosovës, vende tjera, poezi gjithsesi kanë rëndësinë e vet, por jo të mësohen përmendsh. Ato mund të bëhet një interpretim i saj, një debat rreth poezisë, rreth mesazhit e kështu me radhë. Me grup moshat të cilat i keni intervistuar gjatë hulumtimit dhe bashkë biseduar me ta, kishin një motiv për të lexuar përgjithsisht edhe jashtë librave që i kanë obligativ në shkollë, që i detyrohen sipas kurikulës? Po, është një përqindje ma e vogël e nxënësve që dojnë me lexu jashtë atyne që profesorët i detyrojnë në farë mënyrë, i obligojnë. Mirë po, një përqindje ma e madhe nuk lexojnë. Kemi edhe në raport të detajume se çka lexojnë edhe ku lexojnë. Ata nuk i preferojnë, për shembull, bibliotekat, ka një përqindje shumë e vogël, vetëm 8% shkojnë për biblioteka me lexu. Shumica preferojnë vetëm shtëpinë, po ne jemi të vetëdijshëm që në shtëpi nuk është forma më e mirë që me i kuptu gjanat për shkak se ka lëvizshmëri të njerëzve kështu me radhë. Nuk e kanë qetësinë e duhur, ndoshta për të koncentruar dhe krijuar atë shprehinë e duhur për lexim. Po, edhe shumë prej nxënësve tregojnë që lexojnë shumë pak, po ka raste kur edhe janë të obliguar ndaj profesorëve. Ata në raste që kanë pas me shkru diçka rreth librave, i kanë kopju prej nxënësve tjerë. Kjo është një dukuri që nashta jemi njoftë edhe para se me dalë ky hulumtim. Jemi njoftë për shkak se gjithë kemi qenë nxënës dikur edhe na ka rastis. Mbase jemi tek shprehia e të lexuarit, preferoj të ndjekim një material që ka përgatitur gazetarja jonë Ganimete Baliu Kurtishaj, dhe me njëherë pas rikthehemi në studio me mysafirët për të vazhduar me bisedan. Shprehia për të lexuar krijohet nga shumë faktorë dhe padyshim njëri ndër ta është shkolla. Ne vizituam shkollën fillore Xhemail Mustafa dhe biseduam me nxënës e arsimtarën e gjuhës shqipe rreth leximit të librave. Nxënësit janë shumë mirë të informuar për rëndësinë e të lexuarit dhe shprehen se përveç librave obligativ, nga shkolla lexojnë edhe tituj tjerë. Përpos librave obligativ që na jepen nga arsimtarja e gjuhës shqipe, gjithashtu lexoj edhe libra të tjerë gjatë ditës përditshme ose veç për argëtim. Pse lexon edhe libra të tjerë?
Përndryshe, me një fjalë që kuptojnë me lexim është për shkak se na ndihmon që me pasuru fjalorin e fëmijët, që me fëmijën të ardhmen me pas fjalë sa më të mira që për mu shpreh. Kështu që leximi me një fjalë mund të mu shpreh si një aktivitet ku e ndihmon fëmijën gjatë sarmës tij. Për arsye, domethënë, se do të me lexosh një ndër këto arsye. Gjatë pushimeve ju japin libra obligativ nga mësuesja për me lexuar? Po na japin, po për arsye që leximi procesi ka dhe është me një fjalë si një aktivitet, atë nuk besoj që është ndonjë punë e madhe ose nuk është problem me lexuar dhe libra të tjerë sipas shefit tonë. Si obligim e ndjen me lexu apo është dëshirë e krijuar tek te? Është si dëshirë e krijuar te unë. Kush ka ndikuar më shumë krijimin e kësaj dëshire për lexim? Nuk besoj që ka ndikuar ajkush, po një prej autorëve që më pëlqen më shumë që është David Williams, i cili me një fjalë më inspiron ose më frymëzon që gjithmonë më shumë veç me lexu, sa më shumë libra, por pas ti libra edhe tjerë gjithashtu. Për afërsisht i lexoj disa, por nuk i lexoj gjitha për arsye se temat që na japin janë shumë për adhe dashuri, nuk ka ndonjë aventurë si librat e tjerë që janë përkthyer prej anglishtës ose prej një gjuhë tjetër në shqip. Edhe shumica kur lexojmë diçka për shef, ato e bujmë prej autorëve tjerë. Do me thonë ti lexon libra të tjerë pavarësisht atyre që ti kërkon arsimtarja me lexim? Po, zakonisht lexoj libra të tjerë përveç atyre që i kemi si obligim nga shkolla. A lexon vazhdimisht? A lexon vetëm atëherë kur nuk ke mësim, kur ke pushime? Lexoj vazhdimisht për arsye se librat që i lexojmë ne si nxënësa të vegjël, i lexojmë libra me aventurë dhe ata çdo herë dalin më të ri dhe na përkrahen edhe prindë dhe arsimtar për me lexu më shumë e pas një oratori pasunuar me fjalë të ndryshme. Çfarë mendon, kush ka ndikuar më shumë te te me ta kriju shprehim për me lexu? Shkolla, familja? Te unë përveç familjes ka ndikuar edhe arsimtarja jon edhe vetvetja. Se përndryshe nëse nuk i dëshirë te atëherë ka askush nuk mundet me të shty pa pas dëshirë. A mund të na tregu sa libra i lexon gjatë gjithë vitit? Gjatë gjithë vitit i lexoj rreth 12 libra, pasi që edhe arsimtarja na jep libra për çdo muaj. Zakonisht më shumë libra sipas dëshirës lexoj gjatë pushimeve, kur nuk jam në shkollë se jam më shumë angazhuar me mësim apo edhe me detyra që na japin prej shkolle. E përmendet që vetëm 12 libra, do të thonë ato që i kërkon arsimtarja, a do të më lexu ato që i kërkon arsimtarja? Jo, për shkak se e kena edhe si obligim, po është për të mirën tonë, për të mirën e tonëve tonë, sepse na ndihmon më shumë për me komuniku, edhe na frymëzon më shumë për me ndrejsh ardhmen tonë. Gjithë vitit janë 12 libra obligative që na jep shkolla, po unë lexoj edhe libra sipas dëshirës. Lexon pushimet apo lexon vazhdimisht? Zakonisht unë lexoj edhe vazhdimisht, po edhe kohës lirë më shumë e shfrytëzoj për lexim. A mund të më kush ka ndikuar te ti në kriju shpjegim për me lexu, me qenë aktive gjatë gjithë kohës me lexim? Me thënë drejtën, unë kur kam qenë ma herët në shkollë, nuk është se kam pas shumë dëshirë me lexu, mirë po prisë e kom arsimtarja jo na jep mësim, ma ka jep një frymëzim që është shumë mirë me lexu. A lexon ndonjëherë në iPad si tipun? Në telefon lexoj kur kemi najsen në diçka hulumtim, për shembull që e kemi edhe obligim ndonjëherë me hulumtu ma tepër rreth mësimeve apo ngjarjeve të ndryshme, lexoj edhe në mobil. Po, unë përveç librave obligative që i kemi në shkollë, po ashtu edhe gjatë pushimeve si verore dhe dimërore, lexoj edhe libra shtesë. Pse lexon libra të shtesë? Sepse sipas mendimit tim ato më shumë të na forcojnë më shumë oratorinë dhe po ashtu ne kur të rritemi sigurisht që do duam të gjejmë punë, por nëse ne nuk e kemi oratorinë shumë të fortë, atëherë ne nuk mund të gjejmë askund punë. Por arsimtarja e gjuhës shqipe Teud Vunici Osmani nuk është e kënaqur me atë se sa po lexojnë nxënësit, gjendje të cilën e konsideron shqetësuese. Ajo tregon që ka zhvilluar takim me prind që fëmijët të jenë më afër me librin dhe jo telefonin. Me mësimor të cilin e kemi nga Ministria e Arsimit dhe jemi të obliguar që së paku një lektyrë në muaj nxënësit ta përgatisin për lexim edhe bëjmë analizën e asaj vepre. Mirë po, unë mendoj që fëmijët sot lexojnë shumë pak. Si shkaktar kryesor në marrë telefonin, sepse rrinë shumë në telefon,
gjë që e kam paraqitur edhe para prindërve, kam thirrën në mbledhje dhe kemi biseduar për këtë temë. Mirë po dhe sot e kësaj dite fëmijët prapë mendoj që lexojnë pak. Ndoshta edhe prindërit nuk kanë kohë që t'i përcjellen. Vepra që i kemi për çdo muaj, shumica e nxënësve nuk i lexojnë ose i bëjnë të gatshme nga interneti. Aty janë të përgatitura në mënyra të ndryshme, që kisha cek edhe një rast ku fëmiu kishte marrë të gatshëm në internet dhe derisa drama përfundonte tragjikisht me vdekjen e personazhit, fëmiu thotë dhe ata u martuan e jetuan të lumtur. Gjithmonë e marr shembull këtë rast duke i bindur fëmijët që duhet të lexojnë vetë, jo të japin mendime që tjerët i përgatisin. Fëmijët kanë dëshirë që veprat të jenë sipas dëshirës. Mirë po ne i kemi veprat të cilat gjenerat pas gjenerate përcillen nga Ministria e Arsimit si e kanë bërë atë botimin e veprës. A duhet të vlerësohen nxënësit kur lexojnë libra jashtë atyre obligativ? Po, patjetër. Kish me ndiku më mirë? Patjetër, kur kemi orë të analizës së lektyrës, përveç lektyrës që e kanë lexuar, pyes nëse dikush nuk e ka gjetë të libër dhe e ka zëvendësuar me librin tjetër, patjetër që ata do ta marrin fjalën dhe do të japin mendimin e tyre. Ne këtu në shkollë bëjmë aq sa mundemi. Do thotë ju japim librat, ju tregojmë arsyeën pse duhet të lexojnë. Mirë, po ne nuk mundemi të përcjellim fëmijët edhe në shtëpi se sa arrin duke lexuar apo sa arrin në rrjetet sociale. Shpresoj që fëmijët të lexojnë më tepër dhe të mos presin shtytje nga prindërit apo nga dikush tjetër, por ta kenë vetë dëshirën të lexojnë. Për rëndësinë e të lexuarit dhe krijimin e shprehisë për të lexuar, duhet që të gjithë faktorët të bëjnë më shumë rreth kësaj. Të nderuar shikues, u rikthyem në studio. Jemi drejt për drejt me emisionin Imazh dhe po flasim për shprehinë e të lexuarit. Nga kronika pam që shumica e nxënësve ishin të motivuar për të lexuar edhe përpos librave obligativ që i kanë në shkollë dhe gjithsej ishin 12, ndërsa nga hulumtimi që ju keni bërë, çfarë kanë thënë nxënësit, çfarë libra kanë lexuar, realisht a ju pëlqen letërsia aktuale, i motivon? Para më do të them, nxënësit që ishin të intervistuar duken se kanë oratëri edhe besoj se... Ishin të përgatitur dhe të përgjigjur në pyetjen. Edhe vlen të theksohet se ne jemi të synu që të njëjtin hulumtim për të njëjtin tim ta shtrimi edhe në nivelin më të ulët të arsimit, do thotë në shkolla fillore, të mesme të ulta. Supozimi ynë është që gjendja është pak më e mirë në nivelin më të ulët arsimor, me qenë se dihet shkolla e mesme është matura, fillon një ndryshim tek ne, adoleshencë e kështu me radhë, por e pam edhe mësimdhënësën, cilën duhet ta përgëzoj, sepse ka mësimdhënës që edhe gjatë hulumtimit ka dalë se tentojnë edhe duan të gjejnë mënyra si ti motivojnë, ta nxisin kurreshtin tek nxënësit, po jo të gjithë e bëjnë këtë. Lejo të theksoj për shembull këtu në hulumtimin tonë ka dalë se një numër i konsiderueshëm i nxënësve, dikun deri në 70% e pranojnë që i kopjojnë referatet. Do thotë rreth 25-30 kanë thënë gjithmonë, pjesa tjetër ka thënë se ndonjëherë i kopjon referatet. Dhe këtu qëndron problemi mbase viteve të fundit kemi zhvillim të hovshëm të teknologjisë, e cila ka ndikuar në shumë procese, ndoshta edhe në procesin e leximit. Sa i përket teknologjisë, dihet, teknologjia ka pas ndikim jo pozitiv, me qenë se fëmijët nuk janë mjaftueshëm të informuar për teknologjinë që mund të ndikojë në favor të ngritjes së tyre intelektuale. Do thotë, mendoj se bëhet një gabim që atakohet teknologjia në mënyrë absolute. Dim se teknologjia ka mjaftueshëm anë negative, po aq ndoshta edhe më shumë ka edhe anë pozitive. Mirë, po ndoshta po e humbasim shprehinë fizike të lexuarit të librit, kontaktin direkt me librin. Ajo është një lidhje shpirtërore, ka rëndësinë e vet, po nëse dëshiron dikush të lexojë përmes mjeteve elektronike, nuk paraqet ndoshta një problem shumë të madh, meqense me rëndësi është të lexohet. Problemi qëndron që
fëmijët në një farë mënyre po e keq përdorin mundësitë që i jep teknologjia. Pra e përdorin për t'i gjetur, si që tha edhe mësimdhënësja më herët, e përdorin për t'i gjetur referatet e gatshme dhe ato t'i kopjojnë e t'i thjesht ta kryen obligimin që e kanë në shkollë. E këtu që ndrën një problem, të lutem që mësimdhënësit nuk i kushtojnë mjaftueshëm kohë dhe rëndësi t'i verifikojnë ato referate, edhe sepse nuk është shumë e vështirë të gjendet nëse dikush e ka kopjuar ose jo. Nështë jo gjithmonë, po në shumë të në raste kur ka interes edhe gjendet. Njëri nga rekomandimet tona është që referatet të largohen krejt prej si metodë e vlerësimit edhe verifikimit të lexueshmërisë, po të bëhet debat mbi librat, e kjo ndikon edhe në zhvillimin e mendimit kritik të nxënësit. Cilit tituj të librave ishin ata që nxënësit e shkollave të mesme i kanë lexuar bazë të hulumtimit, kishin lexuar, kishin tituj favorit të librave? Po, janë disa nga Gjua Shqipe Lahuta e Malësis, është Historia e Skënderbeut, pastaj është edhe Dan Brown nga Gjua si autor i jashtëm, Dan Brown. Kryesisht libra që ja kanë propozu arsimtarët, mirë po ka edhe nga Shakespeare, është edhe Kanuni i Lek Dugaxhinit, që ne mendojmë që sot nuk po lexohet atë shumë mirë, po shumë nxënës e kanë përmend si libër që e kanë lexuar ose ju ka pëlqyer Kanuni i Lek Dugaxhinit, mirë po edhe sikur të isha djalë, Lahuta e Malësisë më duket e përmenda, parafërsisht kështu. Përmendet më herët që jënë të e humbë kontaktin me librin, kopjet fizike kështu, edhe neve në hulumtim në ka dalë që shumë një përqindje më e madhe preferojmë i lexu librat në mënyrë elektronike, se sa në kopje fizike kështu, edhe si që cekë agoni, është shumë e rëndësishme që arsimtarët, mësimdhënësit të merren me këtë fenomen të motivimit të librave. Nëse më lejohet me përmeni rast personal me thonë, është shumë e rëndësishme, për shembull unë kom pas profesoreshë në shkollë të mesme që na ka detyru një mënyrë me lexu, i ka detyru disa njerëz që kur në jetën e tyre në shkollë të mesme kanë qenë nuk kanë lexuar asnjë libër. Është një formë e mirë, obligimi që masnej edhe shndrohet në një atraksion edhe fillon për një libër me pëlqy një libër tjetër. Është që kjo lidhja mes mësimdhënësve dhe nxënësve shumë e rëndësishme. Ndikojnë titujt e librave për grup mosha të ndryshëm, mbase shumica e titujve të librave që cekëm këtu janë titujt të librave të mëhershëm, ndërsa shumë rrethana ka ndryshuar nëse flasim për titujt e librave për fëmijë, tashmë ka karaktere të ndryshme të cilat i takojnë përmes ekranit në filma të animuar dhe do të ishte në interesin apo interesant për fëmijët që t'i shohin apo t'i lexojnë libra. Mund t'a quajmë problematike këtë pikë? Padyshim se po. Nalemi këtu për shembull tek Historia e Skënderbeut. Normalisht Skënderbeu është heroi i popullit, heroi ynë, i kombit, edhe duhet secili të di diçka për të, për historinë, për personalitetin e tij. Dhe mundësit për me arrit e këtu informata janë shumë të mbaja, pro kemi edhe bustin e ti të ksheshi, edhe në një mënyrë ose një tjetër dim diçka për të. Normalisht se historia duhet të mësohet, të dihet, sepse ka qasë edhe të përsëritet, pra prej historisë mësohen gabime që të mos bëhen më tutje e kështu me radhë. Por, çka është më rëndësi është se edhe kur të propozohet ky libër, meqense në të shumtën e rasteve është edhe obligativ. Pra, mësimdhënësja në storin e ju e përmendi se ka dëshirë që të ketë mundësi që nxënësit sipas dëshirës të zgjedhin librat, po e ka të detyrueshme ta përcjell plan programin e përcaktuar paraprakisht. Por edhe nëse kjo është e domosdoshme të bëhet, do të ishte mirë të ju tregohej paraprakisht nxënësve se pse është më rëndësi të dihet një histori e caktuar, për shembull, çka mund të na mësoj ajo histori për sot. Meqense nxënësit në parim mund ta paragjykojnë librin e thonë se ç'm duhet mu të kaloj kohë për një histori që ka kaluar 500 vite më parë, ç'm hyn mu në punë sot. Përndryshe, njëri prej rekomandimeve tona është që
në rregull, është të bëhet një kombinim i librave në mënyrë që të gjenden tituj që... Të ketë shumë llojshmëri me siguri të titujve. Po, të ketë tituj që janë të aktualitetit, do të thotë, me qenë se në qoftë se unë lexoj sot diçka edhe mësimet e asaj çka lexoj i hasin në përditshmërinë time, padyshim se kurreshtja ime për të lexuar do të jetë shumë më e madhe. Edhe motivi im do të jetë shumë më i madh. Gjë që kjo ndikon drejt për drejt edhe në zhvillimin e kulturës të leximit, në qoftë se ajo çka lexohet jetësohet në përditshmërinë tonë sot që i kemi në vendin tonë. Kemi edhe një kronik tjetër të përgatitur nga gazetarja jon Ganimete Baliu Kurtishaj rreth titujve të librave shkollor. E ndjekim bashkë dhe përsëri rikthehemi për të vazhduar tutje me bisedën. Biografitë e figurave të njohura shqiptare, enciklopedi të ndryshme, janë vetëm disa nga librat të cilët rekomandohen për fëmijët. Edhe pse në shkollë ju caktohet se çfarë libra të lexojnë, përsëri ekziston kohë e mjaftueshme për të zgjedhur libra sipas dëshirës për t'i lexuar. Iliriana Hasaj nga libraria Dugagjini na prezantoi disa nga librat më atraktiv për fëmijë. Ndoshta ndonjë fëmijë nuk po ka dëshirë ta lexojë një roman, dhe e ka zgjedhjen që mundet me lexu ndonjë biografi të shkurtër, të lezetshme, të figurave të famshme të huaja si këto që janë këtu përpara, apo edhe të figurave shqiptare, siç janë për shembull Ismail Qemali, e kemi Aleksandër Mojsiun, aktori famshëm shqiptar, Tereza, mbretëreshat e Ud, Dora Distri apo Elena Gjika, dhe shumë të tjerë, Ibrahim Kodra, që ka qenë një piktor shumë i madh, Tefta Tashko, por edhe Picasso, Marco Polo, domethënë janë histori të ndryshme me plot ilustrime, i kam përshtat për moshat më të vogla, për shembull këto mundën mi lexu që nga klasa e 2, 3, po edhe ne. Edhe ne që ndoshta nuk kemi shumë kohë që ta lexojmë ndonjë biografi më të gjatë. Deri tani jemi njoftuar me enciklopedi të cilat kanë përmbajtje të përgjithshme, por sipas Ilirianës, tani janë disa botime me përmbajtje më specifike. Është enciklopedia për seve. Këtu do të gjejmë përgjigje për çdo pyetje të fëmijës, përse kjo kështu, përse ajo ashtu. Përgjigjet se si ndoshta funksionon një veprim i ndonjë pajisje të caktuar apo diçka e tillë, çfarë dhe kur. Gjithashtu për moshat që nga klasa e 4, 5, 6 janë këto romane shumë interesante, komike, cilat jashtë Kosovës janë shumë të lexuara dhe kanë marrë çmime të famshme, prestigjioze në zhanret për fëmijë. Gjithashtu është mrekullia që tashmë është bërë i njohur në të gjithë botën me filmin Wonder. Tashmë është shfaqur edhe tek ne në kinema, po në gjuhën shqipe këtë libër e kam pas përpara se të bëhej film, por edhe tani po e dojnë shumë për kërkojnë sepse është historia shumë interesante e një djalit që faktikisht është shumë i zakonshëm, po me një pamje të jashtëzakonshme dhe ai vendos të shkojë në shkollë. Prindërit vendosin ta dërgojnë në shkollë dhe ta shohim se çka po zhvillohet, çka po ndodh me atë fëmijë, çu shpresin fëmijët e tjerë. Është buzëqeshja, për dallim prej këtyre tjerave, përpos që është shumë edukuese, është në formën e stripave. Është shumë interesant. Për ata fëmijë që ndoshta i frikësohen teksteve të gjata, këtu kanë më pak tekste dhe më shumë ilustrime. Dhe e kemi botën briljante të Tom Gatesit që preferoj edhe unë shumë, sepse edhe kjo, njëjtë sikur ditari i Gregut, që faktikisht e na po i dojnë fëmijët shumë, por edhe për ata që nuk ju ka rami lexu, janë të shkruajtura në formën e një ditare, po që kanë edhe ilustrime. Në të dyja trofehet historia
si këtu është historia Gregut që po tregon çfarë po bën në shkollë, çfarë po bën në shtëpi, sherrat e vogla që i bëjnë fëmijët. Po kjo, pse e preferoj më shumë të mngecin, është që edhe ata fëmijët që ndoshta se pëlqejnë me lexu kanë me dashuru, se është shkruar me një formë shumë komike, shumë të lezetshme, se ky të mngeci është një djalë maqamarok, i cili jo shumë pedon shkollën, po prapë se prapë shkon në shkollë. Edhe po ka qef me ilustru, ma shumë ndonjëherë se me ndëgju, po prapë se prapë është një djalë shumë i mirë, shumë i lezetshëm. Pastaj kemi këto të David Williams, të cilat si në gjuhën angleze, si në gjuhën shqipe, janë mjaft të lexuara prej fëmijëve. Po pse pecekim David Williams përsëri është që sapo është përkthy baba i keq, i ka ndoshta tingëllojmë pak të ashpra titujt e këtij, po faktikisht janë histori plot humor. Edhe në fund plot këshilla dhe edukat. Kjo është një përzgjedhje shumë e vështirë për me bëni kategorizim shumë i vogël përderisa ka lera mani të titujve dhe të zhanrave që mundën mi gjetë tek ne. Po libraria do gazini gjithmonë dy artikla të hapura për të gjithë lexuesit. Tani, titujt, zhanret e mënyra se si prezantohen librat janë nga më të ndryshmet, duke i përmbushur dëshirat dhe kërkesat e lexuesve. Nga kronika pam që ka libra për fëmijët e vegjël, libra mjaft interesant për edhe me animacione të cilat ndoshta më lehtësisht mund t'i kuptojnë për t'u krijuar një shprehi në lexim më tutje. Edhe nga puna në terren më herët, në librari të caktuara kemi parë prind me fëmijë të cilët mundohen realisht t'i motivojnë fëmijët për t'u krijuar këtë kulturë. Nga hulumtimi thatë, hulumtimi nuk ka sjell rezultate të kënaqshme të lexuarit. A i keni identifikuar faktorët që janë ndoshta pengesë, nëse mund t'i quajmë, të leximit tek gjenerata e shkollave të mesme? Hulumtimi i ka përmbajt 4 hipoteza. Ne kemi supozu që kemi mungesë kulturës të leximit, nuk kemi mjaftueshëm metoda bashkëkohore për motivimin e nxënësve për të lexuar. Mandej gjithsesi teknologjia e ka rolin e vet. Edhe e katërta është kjo pjesa që letërsia jo gjithmonë është në hap me kohën. E që sipas hulumtimit, me lehet theksoj se është një hulumtim modest, do të thotë nuk bën themi se kemi bërë punën edhe gjithçka ka përfunduar, do të thonë kemi ende punë këtë aspekt, por që e ka vlerën teje të madhe, meqense se është hulumtimi i parë në Kosovë që trajton tematikën e lexueshmërisë dhe jap të dhëna drejt për drejt piterene. Pra, jo të miremi gjithmonë me hipoteza e të reagojmë varësisht prej rrethanave të momentit. Do të thotë nganjëherë nëse më lejohet, e kemi një rast për shembull, kemi pas shumë opinione prej përfaqësuesve të bibliotekës se numri i lexuesve po rritet vazhdimisht. Gjë që është e vërtetë, qëndron. Por kur dalim në aspekte krahasimore, me metoda krahasimore, del që rezultatet nuk janë mjaft të kënaqshme. Pra vetëm për shkollave të mesme kemi rreth 7% që frekuentojnë degt dhe qendrën e bibliotekës Hivzi Sulejmani. Prandaj, mendoj se ky hulumtim do të kontribuoj sadopak në politikat publike. Tash jemi edhe në fazat e krijimit të disa strategjive përmes të cilave duam të avokojmë tek institucionet përgjegjëse, në mënyrë që rezultatet dhe rekomandimet të mos mbesin vetëm në letër. Edhe pse tash faktikisht kjo është ajo faza më e vështirë, por që sadopak duam ndikojmë që s'paku një numër i konsiderueshëm ose një numër mesatar të i rekomandimeve të jetësohet. Kjo pra i ka konfirmu paka shumë ato 4 hipoteza, për mos me thonë që edhe i ka te i kalu ato supozimet tona për më keq, fatkeqësisht. Gjë që, si që të tregova dhe më herët, pra tash po synojmë me
me pa gjendjen që me nxjerr aspekt krahasimor me shkollat e mesme të ulta si dhe fillore, edhe pse jo, duam që vazhdimisht të shtrihem edhe në territorin e Kosovës. Ndoshta për ta pasur një rezultat më të përmbushur në grup mosha të ndryshme. Ndërsa bazuar në punën që keni bërë deri këtu, keni vërejtur cila do të ishte një metodë motivuese për të shtyrë këta të rinj për të lexuar sa më shumë? Ne kemi një organizim, është organizim pe organizatës tonë e teja, dhe më thënë, dhe bashkëpunim me Telmokisin, që është andrë sociale. Është organizimi quhet Oda e Librit, në fillim ka qenë klubi i leximit, më pastaj kemi mendu që është një ide e mirë dhe mi thy këto stereotipet e odës që kanë shku vetëm burrat e kështu. E tashtu mbledhemi në odë me lexu. Mirë po ka edhe shumë vajza të cilat debatojnë mjaft mirë. Është një event shumë i lezetshëm për disa njerëzve shumë të thjeshtë, të cilët nuk janë të famshëm, nuk i shohim shumë shpesh, por janë shumë inteligjent dhe janë shumë të lezushëm. Çdo muaj, do të thonë, mbledhemi në bibliotekën Hivzi Sulemani, në sallën e vogël, amfiteatrin, edhe aty pas diskutimit të një libri, në fund diskutohet se cili është libri i vazhdueshëm, cilin dëshirojmë ta lexojmë. Ky event është mbahet që nga janari i vitit të kaluar, dhe po ka vazhdimisht ka njerëz të ri, që nga fillimi janë njerëz kështu të njëjtë, nuk mungojnë pothuajse kur. Mirë po vazhdimisht e ki edhe njerëz të ri që vinë, edhe vlen të seket që nuk janë vetëm rinia, për shkak se leximi nuk ka moshë, por në bazë të librave që zgjedhim, vinë edhe grup mosha të ndryshme, ose më të vegjël, ose më madhor, kështu janë diskutime mjaft interesante, edhe është një për organizimeve, mund të themi, më të mira në qytet, që i bashkojnë këta dashamirët leximit, edhe po ka mjaft rezultat, që ata me pas një vend ku munden mu shpreh lirisht dhe të socializohen me grupet të cilët janë dashamirë të leximit, sigurisht. Këtë muaj tash muajin e ardhshëm, ky event Oda e Librit ka mu realizu me do të ndalemi edhe pak tek Oda e Librit, sepse është shumë interesante përderisa hulumtoja rreth shprehisë të leximit në vendin tonë, duke u munduar të gjej ndoshta një statistik të grup moshave. Unë hasa tek Oda e Librit është, do të thotë, në Facebook, ku të gjithë dashamirët e leximit mund t'i bashkohen Odës së Librit. Çfarë tituj të librave kryesisht propozohen për t'u lexuar, Agon? Po si që theksove, ne kemi një grup në Facebook, e cila quhet Oda e Librit, do thëtë. Tashma, ai grup ka gati 3.000 vetë që janë bashkuar. Por kjo nuk tregon një statistikë që s'du të me i besu, se jo ata 3.000 veta na vinë drejt për drejt aty në organizimet që i bëjmë. Por duket se ka një interesim për grup moshave të ndryshme si që Ceku edhe Erza. Tash librat, si që funksionan Oda, është që për çdo muaj, mbasi që ta përfundojmë diskutimin e librit, pjesëmarrësit në takim propozojnë librat e preferuar të tyre. Dhe ato propozime i hedhen në votim në atë grupin e Facebookut, dhe pasi që të bëhet votimi për një kohë caktuar, zakonisht 24 orë, libri që merr më së shumti vota, ai edhe mbetet libri për t'u lexuar gjatë muajit në mënyrë që të debatohet mbi të në takimin e radhës. Mendoni që kjo është një formë e mirë për të krijuar një atmosferë, nëse mund ta quajmë, të lexuarit të grup moshave të ndryshme, ndoshta përmes faqes si që është Oda e Librit, apo edhe në organizime të ndryshme? Është një metodë e mirë,
por nuk është ajo që e bën ndryshimin në tërësi, do thotë duhet në mënyra të ndryshme të ndikojmë, prandaj edhe siç e dini edhe ju ETA ka aktivitete të lloj-llojshme, por oda e librit ka dalë të jetë më e qëndrueshme. Nga se ju aktivitetin e zhvilloni në bibliotekën kombëtare, apo jo? Dhe pasi që librat të lexohen, pastaj ngjallën debate, diskutime, dhe kjo është një pjesë tjetër që e plotson leximin e librit. Ne kemi ndryshuar lokacione, kemi qenë edhe tek Hyjzi Sulejmani, edhe tek biblioteka kombëtare, edhe në kafeteri të ndryshme, në mënyrë që ambienti të jetë i ndryshueshëm, me që ka rëndësi në psiqikën e njeriut. Po gjithsesi debati ta kujtoj një çështje. Ka raste kur e lexon një libër sot edhe po të njëjtin ndoshta i kthehesh pas 10 viteve. Krejt ajo që e ke kuptu sot në krahasim me atë që do ta kuptosh pas 10 viteve, vren që ka shumë ndryshim në mënyrën e të kuptuarit dhe atë që e mëson prej librit. Meqense po them tek një individ, e lere ma kur i njëjti libër lexohet prej individëve të ndryshëm, i cili ka kaluar në rrethana të lloj-llojshme, krejt të ndryshueshme për individit paraprak, ashtu pra. Edhe krejt kjo ndikon në do të thonë këndvështrimin, pikpamjen e tij në raport me një libër. Prandaj ky debat e përplotson e jap atë pamjen e plotë një libri, do thotë me qenë se secili prej këndvështrimit të vet e jap mendimin mbi një çështje që e trajton libri, edhe kjo rrjedhimisht mandej ndikon në zhvillimin e kulturës së debatit, në zhvillimin e mendimit kritik, argumentimit, kundërargumentimit, analizës, me që rast i ftoj me qenë se nuk kërkon një mund të madh ashtu, ose një financim të madh mund bëhet edhe pa asnjë financim, pa asnjë lek, me thonë ashtu. Vetëm edhe mundet jo domosdoshmërisht me qenë publike, mundet një rreth shoqëror ta organizojmë muj për muj që të mbledhen bashkarisht dhe të bisedojmë mbi një libër për shembull. Edhe uroj ka tendenca, tashmë kemi filluar në SOS fshatra me ftesën e SOS-it që me organizu dhe me fëmijët e SOS-it, po të njëjtin aktivitet, normalisht me libra më për fëmijë, por uroj që dashamirët librit të organizohen në qytete tjera, me qenë se për momentin kapacitetet tona nuk janë të mjaftueshme që të njëjtin aktivitet ta shpërndajnë në gjitha komunat. Në veçanti njëjti, ne kemi filluar, vetëm se kemi filluar që një kohë me Ministrinë e Arsimit, disa bisedime që aktivitetin fjalë ta bartim në shkolla, por ende nuk kemi një rezultat final. Një atmosferë të leximit të librave do ta sjellni në Prishtinë përmes aktivitetit Prishtina lexon, ndoshta Irza do të na tregoj më shumë detaje. Po, Prishtina lexon është një prej aktiviteteve tash është bërë te shoqëria civile në përfaqësim të ETA-s, në bashkëpunim me disa organizata të tjera, siç është Toka, Kryqi, Termokisi, SOS-i, Virtual Sophist, Biblioteka Kombëtare, Hyjzi Sulejmani, Drejtoria e Kulturës, për dalën prej viteve të tjera jemi bërë bashkë pak më shumë organizata dhe institucione. Po, secila organizatë kemi pas ato aktivitetet e veta që kanë më realizu për shembull në SOS fshatra, dhe ka me qenë me një qershor 2 dhe 3, prem të shtunë e djele i bjen. Edhe ka me pas aktivitete që nga mëngjesi deri në mbrëmje, aktivitete si që thika ma herë kanë me qenë për secilave organizata, së shpejti kanë më bu publike dhe agenda dhe gjithçka, diçka tjetër nëse ka agoni me cek pak ma shumë. Pase jemi edhe në minutat e fundit të bisedës. Kjo ka ardhur me ftesë të drejtorit të kulturës, në mënyrë që do thotë Prishtina lexon organizohet që disa vite, por për t'i dhënë ngjyra, bujë edhe më të madhe, është bartë në menaxhim të ETA-s, edhe rrjedhimisht kemi bërë bashkëpunim me pothuajse me gjitha organizatat, të cilat në një apo në një tjetër mënyrë prekun
fushën e arsimit edhe të leximit gjithsesi. Kështu që po shpresojmë që këtë vit do të bëjmë diçka më të madhe, më të mirë dhe me shpresë që të jetë ndoshta me një program më afatgjatë, mos përfundoj vetëm me disa ditë, por ta shohim se çka po na pret ditëve në vijim dhe në finalizim pra me 1-2-3 qershor. Ne shpresojmë që të kemi lexues sa më masiv të grup moshave të ndryshme, ndoshta për të krijuar edhe shprehinë e leximit si shoqëri, edhe pse jo si në të kaluarën libri të jetë dhurata më e çmuar për të gjithë ne, edhe kjo do të ishte shumë e mirëseardhur. Unë ju falenderoj shumë që ishit në Imazh sot dhe biseduam bashkë për këtë temë. Faleminderit juve për hapësirën edhe uroj që bashkarisht në një apo në një tjetër mënyrë të ndikojmë pozitivisht në këtë aspekt. Sigurisht dhe urojmë për lexim sa më të madh të librave të nderuar shikues. Ne të premtave zakonisht kemi rubrikën e rregullt të prodhimit. Sot sjellim procesin e prodhimit të jogurtit. Për detaje ndjeki materialin e përgatitur.